Po tash, unë për shembull nuk mëna me thonë që e la këtë sport. Këtë sport mëna me thonë që e la veç aty kur të përfundoj jetën. Unë për shembull kur dal me fëmijë, me bashkëshorte, për shembull ata këshirin, për shembull, shkojnë në kert bukur, ose shkojnë në pjesë natyrës bukur, a kupton, kënaqen me ato. Unë për shembull do bëj çka shëthëm, çto e kisha çu. Me po bagerin, me anja qysh me çu, me po kerrën qysh me çu. Domethënë, çdo sen çka të shohën gjatë rrugës, është menja jam, a muna me çu. A kupton, domethënë, menja është vetëm tek ngritja e peshës. Kështu që e kam shumë problem e kam për mi thonë dikujna nuk mëna më marrë me këtë sport. Vesh në qoftë se përfundon jetë jam. Unë kum thonë edhe po thëmë më petë në mision tondin që unë kam rekord dhe kur ti bëj 70 vjetë, 80 vjetë. Në shpallë plaku maj fort në botë. E pse mendon asnjëherë mos me hjek dorë, ndoshta e mendon një moshë edhe nga jo moshë me hjek dorë nga ky sport, ti thu asnjëherë nuk hjeku dorë, cila është arsyeja? Punë energjisë. Po ndoshta kur ti bën edhe disa vjet, kjo energji të lëshon. Po nëse lëshon atëherë do të thonë unë veç do të më vdek. Unë po ta posë harrova me cik, tash më rënë mend, domethënë gjatë qëndrimit tam në Francë, që po lidhet kjo me këtë temë që e këshelon, ka qenë kur e kum pas pësu një farë lloj sulmi, mos ka bofsh tash rruzat e kuqa, rruzat e bora, s'po di cilat më patën hub total, edhe pa ta me thuje i paralizum. Domethënë veç qafën ku mbajt me lkum kështu. Komplet trupi paralizum. Edhe më patën çun intenziv në Francë atje. Edhe mas 24 orëve tash mjeku po ma bën pi thot shoqëruesi tam që unë shumë rrezik. Thotë ose ka me pas sulm, ose është rrezik me mit për jetë pa lëvizje. Pa lëvizje. Edhe tash në shtrit atë veç pesha u lotësha. Edhe ka dal dole diku kur ora 9 e mëngjesit, 10 ja nisim unë shumë. Edhe pas taj vjen mjeku, edhe po konsultume, po folë me to, çka bën, edhe pi tregoj, thotë duhesh Milan. Imagjinat 2013, 2026, mojnë me. Edhe thotë duhesh Milan, thotë se është i dëmshëm për trup. Thash, po qofse ki thash një injekcion ose injekcion, thash po ma jap me my, thash po. Për ndryshe thash nuk ka shanse. Thash, unë po të kallëzoj ti. Çish duhesh? Thash, edhe në vepra. Tash e me të repej 2013-ës, dhe 2026-ës, hen këshirë në YouTube sa sfida, sa rekorde i kuptoj. Sa a jeni paragjykuar për këtë sport, ndoshta për dikon është sport i pavlerë, a ka pas raste që jeni paragjyku nga dikush? Po, kjo ka ndodhur, ka pas shumë raste për shembull që kanë thonë pse po rrezikon veten, mundesh me met sakat, mundet mu myt, nuk ja vlen. I ka ndodhur të sana për arsye se të na në Kosovë ky sport nuk u ka shumë i zhvillum. Edhe nuk ka pas shumë njerëz si të përkrahin. Kanë pas ma shumë njerëz që kanë thonë leje me kapu në diçka ose po di çfarë po thonë. Sa i përket familjes për kraje, vetëm ka qenë domethënë që më munu, më largu për këtij sporti, ka qenë baba se kishte më shku ma shumë ka sporti. Po vallaj, baba ka qenë edhe më bëjke non-stop, bënë portier. Nona gjithashtu. Nona mo, po di që me thonë, ka herë se ka thonë. Këto gara që i ke kalua prind, e kam pas një lloj frige? Po nona non-stop, aja sa herë me kom postu diçka që e ka po, edhe kur se ka po, imagino, e ka thirë që tërkush. Që pas ka me bo bujori sfida. Imagina, më thërë ke mund telefon... Se ke mendu ndonjë garë me mbajt pa e ditë familja? Po shumicë në rastë vëne, kur se ku bo plan me babë ose me nonë që ka me bo një garë. Po nuk të kam përkra familja, apo nuk ke desht mi bo me... Jo, baba përkrajnë ma të modhe që kum pos për babës ka qenë në futbol. Se ki shefone mu bo për tjerë që kum pos talent shumë të madhë. Në këtë sport, do më thonë, ka fillu më përkra baba, ka qenë kur më ka di si më ka thonë, masi po donë më mirë të me këtë sport, po donë më bo profesionist, atër ti dohesh me pas një diplomë, të njoftë bota, me të njoftë njerës për mes diplomë, se pa diplomë ti pa di hova, thu jam i fort, ose kam kampion. Edhe tash,
pa shty me marrë pjesë në gara, 2010, 2011, edhe ato kur pata bo kampion, e di që pas fillu vetëm adin më përkra. Ato do më thonë, edhe përkrahen më të madhe që e kom pas kur e kom pas rekordin, do më thonë, dhe Gjenisit, 2023-ën, edhe tash besoj që nuk e ka problem se u mësu shumë. Anona jo, do nas mësohet kur, e nas staf ma ban le, ball, po të tregova që është energjia madhe në ka mundësimin. Edhe di, e kuptoj vetë vetën, unë në farë mënyrë foli me peshë. A kuptan, në momentin që t'ju afrona peshës, e dija ka mundësi me ngrit, po do t'alo ma shumë pregaditje. E në momentin që nuk e shë vetën që unë s'mëna me ngrit këtë peshë, automatikisht do më thonë e la. Edhe pregaditna për me quat peshë. Bujar, në fillim të emisionit e ceke, je qartifikuar dhe si bodyguard personal i personave të rëndësishëm, po më duket në Francë apo jo? Ja, me certifikuar në Budapest, ndërsa veprimet tash që i bëj prej 2019 i bëj në Zvicër, dhe në 2019 kam qenë në Francë, po pastaj veprej në Zvicër me grua me fëmijë. Po je angazhuar në këtë drejtim? Po, në Francë kena pas punu si sigurim, se është një farë dallimi mes sigurimit dhe bodyguardit. Do më thonë sigurim, kur ti ki evente edhe publikun do më thonë i kontrolon, mos po bëne problem, mos po rrehet dikush, mos po pen dikush, mos po thënë dikush, ndërsa bodyguard është kur në dona me qëndru me VIP-n, ose me një ministër, ose me një kryeministër, ose me një person të rëndësishëm që ai e ndin veten të rrezikum, do na më qëndru, do më thonë 24 orë, ose sa do që të rrenaj atë. Do më thonë gjithmonë do na më qëndru afër. Siguritasi nuk e ka atë obligim. Do më thonë kjo është dallimi. Për momentin jena në Zvicër, e punojmë këtë punë, edhe shumë ishte në raste kur vinë këngëtarët, për shembull edhe e mbajmë rendin edhe qetësinë që mos më ndodhë diçka ose mos më bëhet ndonjë problem ose çfarë sa. A ndodh dikush më ta prish qetësinë me qenë se tash të gjithë të njohin edhe na kujtojnë ndonjë moment sfidues gjatë kësaj pune që ndoshta është dashur edhe me përdor forcën të disa persona? Në 2019 ka qenë njëna prej sfida vatë më dhaja gjatë punës ose karrierës time, ka qenë kur ka ardhur një person me Kalashnikov dhe ka dashur me vrot 200 persona atë në sallë, edhe pastaj ne jam dalë, kom neutralizu edhe i nor policia. Rrezikshmja e kësaj ka qenë që kur unë kom neutralizu personin edhe pastaj kom vrapu nalt me këshyra tjetër edhe m'ja marr armën, atëherë policia në atë moment ka ardhur dhe kanë menuar që jam terroristi me mjekër të madhe të çel edhe më kanë drejtuar armën. Ato ka qenë do të thonë 100 sekundit. Sekundi ka një madh, po 100 sekundit ka qenë. Po fati jam që ka qenë edhe një ish koleg jam i francez, se mu shumë biket marrë mi thonë francesht, ande nuk jam unë. Edhe ai e di që ka piskit, nuk është kë. Ai tjetëri është neutralizuar poshtë edhe pastaj kanë shkuar dhe kanë marrë ato. Do të thonë njëra prej rrezikshme më të mëdha që ka qenë ky. Po edhe krenari ka qenë për mua se kom arrit me shtu do të thonë 200 persona. A cila ka qenë arsyeja që ka deshta ai mi mbyt 200 persona? Po Ka qenë ide orë apo çfarë? Nuk e di në më shumë besoj që ka qenë se e planifikume, se personi në fjalë ka qenë një njësi speciale. Njerën pa të thonë që ka qenë person i gjandarmarisë, po pastaj e kanë marrë vesh se ka qenë do të thonë një njësi speciale, polici njësi speciale, mos ka ka qenë.